Ka thonë Rasulullah alayhi salam, atë ju njoftoi për gratë më të mira të xhenetit. Ka thonë gjithsesi ja Rasulullah, kallëzon atë cilat janë ato. Ka thonë Muhamedi alayhi salam, gruaja e cila është e dashur, e butë, nga kur hidhrohet ajo gruaja, vetë hidhrohet. Pej di shkafe që ajo ka të baj me atë çështje dhe hidhru. Kur hidhrohet ajo, ose i bëhet padrejtësi asajna, prej kujna, prej vallahu alem, ose prej burit sajna, i bëhet padrejtësi asajna, edhe është nervaz, bëhet nervaz, hidhrohet gruja, ose hidhrohet burit sajna, hidhrohet vet, i bëhet padrejtësi, ose hidhrohet burit sajna. Në këto tri raste, çka bën kjo gruja që e ka përshkru Muhamedi alayhi salam si gruja më e mirë e xhenetit, ka thonë Muhamedi alayhi salam, kjo grua në këto raste e thot burrit vetë që dora jam. Nuk i mësheli sytë me pushu deri sa t'je i knaqen me mu, deri sa t'pushën zemra edhe t'knaqesh me mu. Do me thonë, qëllimi sajna është që burri sajna me ka një knaqen, thot që dora jam, edhe nuk pushaj, edhe nuk rahatona deri sa pajtohme, edhe të rahatohme, edhe të pushon zemra. Ky lloj i grave, ka thënë Muhamedi alayhis salam, janë gratë më të mira xhenetit. Ato që qëllim prej qëllimeve kanë që burri i tyre me kanë i kënaqur, edhe nuk flajnë vese duke qenë burri i tyre i kënaqur me to. Mos harroni o muslimanë që Allahu azza wa jall u ka bë obligim që me kanë burri ju i kënaqur me juve, jo dikush për njerëzve. Allahu azza wa jall e ka caktu këtë rregullore në dynja. Burrit duhet me kanë i kënaqur me ty, por shkak se nuk funksionon ndryshe vese duke qenë burrit i kënaqur me ty. Nuk funksionon. Nuk funksionon familja, nuk funksionon puna, nuk funksionon kurxhafi. S'ka bereqet nëse burrit nuk është i kënaqur me ty. Kështu që nuk është çështje thjeshte e motrave. Munau për hir të Allahut Azza wa Jall që burrit me kanë i kënaqur me ty.